Komuna e Gustivarit të ndan 10.000 euro për qendrën për autizëm Blue Puzzle. Kjo bëhet ditur në seancën e sotme të këshillit komunal. Xhevat Fejzuli, këshilltar nga radhët Aleancës për Shqiptarët, tha se kjo qendër duhet të mbështetet unanimisht nga të gjithë këshilltarët. Unë si këshilltar dhe si aktivist i shoqatës, më gëzon fakti që sot jam këtu prezent të mbështes këtë shoqatë, se kjo shoqatë në vete ka shumë merita të vlefshme për qytetarët, pikrisht për personat me nevoja të veçanta. Paratërsisht e mora fjalën që më vjen mirë që edhe unë të mbështes këta ideja që janë qëllim, që kanë qëllim shumë të mirë për personat me nevoja të veçanta. Kryesuesi këshillit Valbon Limani sqaroi se për fat të keq të punësuarit ballafaqohen me mungesë të mjeteve financiare në këtë qendër. Konkretisht nuk ka para për pagat, prandaj është edhe ky propozim, tha ai, që komuna të siguroj para. Jemi në fazë që të sigurojmë rroga për një numër të caktuar të punësuarve. Mirë po, për shkak se procedura dhe marrja e licencave merr pak kohë, nga ana tjetër ata vesh kanë filluar të trajtojnë një grup të caktuar të fëmish dhe më vesh balafaqohen me probleme financiare, po sërqish me pagesën e rogave për të punësuarit. Prandaj edhe është ky propozim vendim që t'i ndanë njete që këto 2-3 muaj derisa të regulohen që është që e rogave të punësuarve, ne si komun të ndimojmë këtë qendër që të vazhdojnë të funksionojë. Pas qarimit, këshiltarët një zëri votuan pro. Nga ana tjetër, Lek Dalipi, këshiltar nga radhët e BDI-s, kërkoi sqarim shtesë se sa para kërkohet t'i ndahet shkollës së mesme teknike për rregullimin e parkingut të shkollës. Me këtë vendim ndahen mjete financiare për SHMTK Gustivari për renovimin e parkingut me vlerë prej vlerës 30% të vlerës së shumës dhe pastaj gati se fjalia është e paqartë. Pra, nëse dikush nga autoritetet komunale mund të na sqaroj sa është kjo shifër, sepse nga mënyra si është shkruar neni numër 1, edhe nga aspekti gjuhësor nuk është i qartë. Sqarim dha kryetari Komisionit për Financa pranë këshillit komunal, këshilltari Goce Dimovski, i cili tha se nuk mund të dihet paraprakisht se sa para do të duheshin. Ndërkaq, Gajur Sejdini nga BDI tha se nuk është vetëm parkingu, por edhe rregullimin zemjes. Ai pyetja ka mjete të parapara dhe arritet akoma borxhin arsim me këtë propozim. Në buxhetin e komunës për vitin 2022, a kemi paraparë në mjete, duke ditë se mbledhjet e kaluam, pamë se shkollët e mesme fillore dhe foshnjore kishim borx afër 28 milion denar. Që në thotë, a e rrisim akoma borxhin e komunës? Edhe nuk e dim se sa do na kushtonë. Faktikisht presim një llogaritje e mandej të vendosim se ajo 30% që ne duhet ta përkrajmë, normal për përmirësimin e kushteve, të gjithë jemi që në arsim të përmirësojmë kushtet. Pas këtij debati, pika kaloi me shumicë votash, pa mos u bërë ditur shuma që do t'i ndahet kësaj shkolle nga buxheti komunal. Ndërkohë, këshilli ka shkarkuar dhe emëruar një antar të ri të këshillit të shkollës për parimi në Çegran. Këshilltarët e BDI-s reaguan se antari që shkarkohet nuk ka qenë i njoftuar, por nga administrata lokale u sqarua se ati ka skaduar mandati, prandaj dhe i njëjti shkarkohet. Emërim dhe shkarkim kishte edhe të antarët e Komisionit Materialo-Financiar të ndërmarrjes publike komunalec. Këshilltarët kaluan me shumicë votash edhe disa pika nga sfera urbanizmit. Para këshilltarëve ishte edhe krimi i trupit punues participativ nga sfera urbanizmit për të cilin i pari që reagoi ishte këshilltari BDI-s Lek Dalipi. Ai tha se njoftimi i krimit të këtij trupi ka ardhur vetëm 5 minuta para nisjes së seancës. Gati u bë 11 seanca që kemi, është bukur ti kemi disa sende precizë në kohë. Mos flas edhe për disa gabime gjyqësore që janë që është nga sfera ime, megjithatë është bukur ti kemi në kohë këto sende, s'paku një ditë përpara. Në përkrahje të kolegut Dalipi, doli këshilltarja e BDI-s Vjollca Baftiu Zylbeari. E përkrahi bërejtjen e kolegut im Lekës, i cili tha se 5 minuta para seancës, pasi që ne gjysore, para se të filloj seanca, ne Komisioni për Urbanizëm bajtëm mbledhje dhe gjithashtu e kishim si vërejtje mungesën e materialit për rregulloren. Njëkohësisht edhe antari kolegu tjetër në miku edhe të gjithë në të tjerët kemi kërkuar që materialit të kemi të paktën një javë para të shqyrtojmë
të analizojmë dhe të dim pse për çka flitet. Edhe pas kërkesës së sqarimit shtesi, cili nuk ndodhi, pika për krijimin e këtij trupi kaloi me shumicë votash. Këshilltarët debatuan edhe për planin detaj urbanistik në bllokun 13 në lagjen Dutllëk. Udhëhecja e sektorit për urbanizëm pranë komunës së Gostivarit, Kadri Aliu, sqaroi se ndryshimi ndodh pasi te plani paraprak ka pasur një gabim i cili tani menjanohet. Me ndryshimin e planit detaj për bllokun 13 është bo një gabim aty, se faktikisht rruga i kalon afër parcelës që e zoton ai kërkuesi. Me këtë është bo një kërkesë që të bëhet ndryshimi asaj pjeset më planit detaj urbanistik, edhe bas kësajna është bo ndryshimi, është regulur, nuk ka ndonjë asaj vetëm rruga është pak është e hekun prej asaj pjese ku ka qenë pronar kërkuesi. Pas qarimit, pika kaloi me shumicë votash. Këshilli solli vendime edhe për destinimin të 10.000 eurove për automjete të reja dhe mirëmbajtjen e tyre dhe të njëjta do të shkojnë për pajisje higjienike dhe ushqimore për çerdhe dhe shkollat e qytetit. Këshilltarët sollon vendim që edhe objekti ku ndodhet qendra multifunksionale, e cila është në pronësi të komunës, t'i kalojë shoqatës për mundësi të barabarta për prindërit me fëmijë me aftësi ndryshe. Pasi me ligj shoqata duhet të menaxhojë atë qendër. Sqarim të detajuar dha Imerlie Saliu nga sektori për çështje sociale nga komuna e Gostivarit. Shërbimet për momentin për këto kategori të caktuar të personave i kalohen shoqatës ose qendrës së resurseve për prindërit e fëmijëve me nevoja të posaçme, për arsyen e vetme sepse ligji nuk parashef hapësirë dhe mundësi që këto shërbime t'i ofrojmë vetëm ne si institucion ose si pushtet lokal. Për këtë arsye, këto aktivitete i delegojmë kësaj qendre e cila, domethënë, ka filial në Gostivar. Pas qarimit, propozimi kaloi me unanimitet votash. Zilfi Ademi, këshilltar nga radhët Aleancës për Shqiptarët, në fillim të seancës propozoi të hapet pikë e re e VN-s në Gostivar. Për pagesat, pasi shkaktohet të rrëmuj, sidomos tani gjatë verës, kur mërgjimtarët të ndodhen në vendlindje. Propozoi që ne si këshill komunal të marim një iniciativ apo një vendim që kompania e energjetikës EVN të hap edhe një punkt pages tjetër në ndonjë lokacion tjetër të qytetit, po pse edhe në ndonjë fshat ku ka relativisht numër të madh banorësh. Tashmë e shumë vite qytetarët e Gostivarit ballafaqohen me një tortur ku me një pik pages frekuentojnë apo kryejnë pagesat rreth 50.000 banorë. Mendoj që kjo është absurde, por edhe skandaloze. Për të kryer një pagesë në EVN, çdo qytetarit i duhet që të humbet 3 apo 4 orë duke pritur rraf, e sidomos gjatë sezonit kur edhe mërgjimtarët janë prezent gjatë pushimeve të tyre në vendlinje. Kërkojmë nga ky këshill, por edhe nga ne si komunë, që kompania në fjalë konkretisht EVN të reflektoj dhe t'i përmbush këto kërkesa, ndërsa po që se nuk ka kapacitet t'i siguroj këto lokacione të reja, për punkt pagesa të paktën edhe një, atëherë ne si komun t'u asigurojmë edhe disa zyra në godinën e skaqme të komunës, apo në ndonjë hapsirë në godinën e ndërmarjes publike komunalec, që me këtë njëherë për gjithmonë qytetarët e Gostivarit ta kenë më të lehtë dhe më të përshpejtuar procesin e pagesës sërimës kundrejt kësaj kompanie. Kjo pik nuk u vendos në rend të ditës të seancës së sotme, pasi duhej koordinim me sektorin juridik pranë komunës së Gostivarit. Nëse ka baza ligjore e njëjta, do të vendoset në rend ditë seancën e radhës të këshillit komunal. Këshilltarët nuk e kaluan as proces verbali nga seanca e kaluar, pasi të njëjti këshilltarja nga LSDM, Ema Neshkovska, kërkoi të korrigjohet pasi, siç tha ajo, nuk ka qenë kundër e as nuk ka votuar kundër që gastronomëve të zgjatet orari i punës gjatë periudhës verore dhe të njëjti të mund të punojnë edhe gjatë të dielave.